por kam menu që si të vjen Prishtinë këtu han çka dën han a veç han veç makaruna han tjetër sen nuk han sen zot ata gjithë kanë insistu me thonë Petranica s'di shka qashtë e mallin kam se si kum largu gjithë çdo fikend i kemi qu 76 më kanë bërë tash po di çfarë po thon. Prej kahit jemi origjinë. Unë? Po. Unë jam me origjinë pe fshatit Llukar, të ardhën jena pe malësisë Shqipnisë. Okej. Okay. Do me thon që sa vjet jetoni Llukar? Bobë, bab gjyshe, katra gjyshe aty jenë. Prishtinari i tamën, që po ta mërmenja për këta që jenë të ardhën për komunave tjera në Prishtinë, edhe kur pi pysin prej kajti, e valla për Prishtinë. A njeri nuk bo me arrajt. Njeri dhët me tregu të vërtetën. Mm-hmm. Pse u rrasu të lifar bërlogi, ka menu që si të vjen Prishtinë këtu han, qka dën han, a veç han veç makaruna han. Tjetër sen nuk han sen zutë. A po të pengan fakti që u mush që ka shumë, u mbi popullu Prishtina, fush Kosova, me njerë që ka narë për anëve të ndryshme? Po normal që po. Normal, se ma mire konë fshat ku jeton ati, ti me ardhin fshat ton, as Kaliforni nuk e kia aty. Kaliforni, pos që e kanë lonën që janë të vue kanalizimin e ujit, të regullu ato unet e zeza, ja kanë fillu qëta që ja kanë fillu, a më kur kryet aty nuk dhjet. Njëherë duhet me marë që të hojnë atë që në kumë për para, që kanë vjetë, që kanë asimi, mi burgus ata krejtë edhe ato para, ato qaj kanë vetat, mi jam morën, se bërë në ryshe këtu bëdja ohët. Këtu është Kaliforni, mutër. Prishtina? Prishtina dhe krejtë. Veç që në ordën i kanë shu, fshatrat i kanë shu, se ko 500.000 herë ma mirë se në qytet e ko që ordën e pe atje. Prej kahit je me origjinë? Me origjinë jem lindu në Batlov, Prishtinë jem që 60 vjetë. Kur të pysin prej kahit jep, a i thu prej podujeve për Batlove, apo prej Prishtinë e këto? Spëdi, 76 vjetë më kanë botë, tarë spëdi që po thëmë. Prej kahit jem me origjinë? Prej Drenice. Ku jetan? Miradit e fërme. Fush Kosova? Kur të pysin prej kahit je, a i thu prej Drenice, apo për Fush Kosova? Valla për Drenicës, gjithë, më kanë vetë. Edhe në punë kur isha, i kohet je San Kovësit, komunës Drenosit. Sa je i lidhën me venin të anë atje? Shumë, gjdo javë, gjdo javë. Shkoj, ato i kemë varizat e babet, gjyshës, motrës, gjithë e kemë. Qysh të ardhë puna me arë fushko somi edhe? Në ardhë puna se shkoku i shkollimit. Shkollimi ishë prej Drenicës larkë, këtu i kishëm shumë të minë, janë shkollu këtu në fushko somi, Prishtinë fakultetë. E fëmijëve tu me po mja bona i kështë njëtë në pytja, kështë posë që a fata me thonë njëna për Drenice, apo për Fush Kosova? Ata gjithë kanë insistu me thonë për Drenice s'di shka qashtë e mallin kam, se si kum largu gjithë, gjithë fikend i kemi qu, me ata kushërit, me gjallari, më taku. I Prishtinës. A je venali këtë, a i ardhën? Po, i ardhën, po, për Gjakovi jam. Kur të pysin për i kajt jaj, thu për Prishtine, a për i Gjakove? Për i Gjakove. E pse? Për këtu i më rritë. Prej 56 jem këtu. Pse i një orë për i Gjakove këto? Në mbyllën gjimlazin. E erdhe në shkollë të mesme këtu. Për Shqipërisë. Për Shqipërisë, a? Ku e thanë? Prishtine. Po, kove të fundit kur për të pysin për i kajt jaj, për i kajt për i thu? Po e njerë Shqipni Kosovë, njerë të është. Shqipni Kosovë, njerë. Qka ke mujtë me vrejtë nëjë dalëm të shka ma ndryshe? Që kemi në këto, se keni jo atje, se kemi në këto? Për zotë, këta në drejtë, nuk ka dalëm. Shqipni Kosovë, njerë.